E kthyer tashmë në një traditë, ambasada amerikane e ka vlerësuar me çmim rojet e kepit të Rodonit, një grup nismëtarësh të Act Now-Vepro Tani, të cilët kanë pastruar plazhin e kepit të Rodonit dhe ambientet përreth nga mbeturinat plastike. Ambasadori Aleksandër Arvizu ka vlerësuar punën e bërë nga këta vullnetarë, ndërsa ka theksuar se ndonë se Shqipëria ka bukuritë të ralla natyrore, ndotja e mjedisit mbetet ende problem. Dhe kjo gjë si pas ti kërkon përpjekje kolosale nga i qeveria e qëndrore, vendore dhe biznesi. Në fakt, mjedisi Shqipërisë është një pasuri e vërtet kombëtare dhe me gjitha të le të mos pretendojmë për diçka që vërtet është e tillë, që mjedisi është rësisht i shkatruar dhe vjen re dëmtime serioze që ende po ndodhin në ujra shqiptare dhe sidomos në plazhe, e disa prej këtyre problemeve duken të pakapërcyeshme, duken të pakalueshme dhe ato kërkojnë përpjekje kolosale nga ana e qeverisë qendrore dhe vendore, si dhe e bizneseve dhe kërkojnë miliona dollar, si dhe 10 vite investime për të nisur trajtimin e kësaj çështje. Çështja për të luftuar situatën mjedisore në Shqipëri është rritja e ndërgjegjësimit dhe aktivizimi qytetar. Ndaj, ju rojet e kepit të Rodonit jeni një model pozitiv për qytetarët shqiptar, të cilët u intereson jo vetëm pasuria kombëtare, por dhe të veprojnë për ta mbrojtur atë. Ndaj, ju përgëzoj secilin prej jush dhe çdo qytetar që ka zgjedhur të jetë vullnetar në përpjekjet tuaja të guximshme. Nismëtarët që kanë marrë çmimin nga ambasada amerikane kanë apeluar për një mjedis të pastër. Në çdo fush të shoqërisë ne duhet themi, duhet të bëhemi aktiv dhe duhet të ndërhym, sepse Shqipëria është i gjithë një vend në zhvillim dhe ka shumë nevojë për mesazhe të tilla ndërgjegjësuese, të cilat prekin ndërgjegjen dhe koshencën e shqiptarëve. Dhe një mesazh i fundit lidhe me ambientin, mbajini plazhet ashtu sikur se do doni të gjenit. Merrni plerat me vete, çojini në pikat e grumbullimit, mos i lini aty sepse është vitin tjetër do t'i gjeni përsëri. Act Now nxit punën e shtetasve shqiptar, të cilët janë duke punuar për të rritur ndërgjegjësimin për çështjet aktuale në Shqipëri. Janë të autorizuar për të ndërmarrë veprime pozitive dhe konstruktive dhe po punojnë për të forcuar lidhjet mes komuniteteve të tyre dhe qeverisë.